është ndoshta më e tregu në këtë fazë? Rembar duhet të kuptohet që e tëra kjo e dëshmon që fluksi i vizitave në Shqipëri, në Malzi, nuk ka të ndalë, është kriju vërtet një tradit ku Kosovartë janë duke shëzur këtë moment. Në rëndë të dytë, vetë politizimi i aktualitetit në Kosovë dhe mos marja me seriozitet, qoftë me pandemi, qoftë me vaksinim, qoftë me një kujdes nga shteti është e dyta, dhe e treta e tëra kjo e dëshmon dhe njëherë që në Kosovë flitet për punë, për shumë pak punohet, e them këtë që sot është ditë e premtë, llogaritë deri në tetën, deri të mërkurën me u kthyen punë, po mos harroni që në premtën është dita e Evropës, edhe pse Kosova nuk është antare e familjes europiane. Do të thotë do thotë është një pushim po llogaris, por ata që kanë mundësinë dhe komoditetin afër 10 ditë, dhe ti shfrytëzosh në maj ose në fillim të majit 10 ditë dhe të para përgatitesh për pushimin e verës, është një luks që si duket ka familje në Kosovë që mund ta. Shumë mirë që kanë, po vetë na thash dosh që kemë fokus më shumë ka Kosova, pasi është situatë jo e zakonshme. Definitivisht është një situatë e cila vërtet nuk lën në hapësirë për komoditet, ju po shihni krahas mbarshmërisë nga importi i produkteve, krahas importi inflacionit, ku vërtet shporta qytetare në Kosovë është shtrejtuar atë mos. Absolut, dhe ky fluks i parave të gatshme është që duhet të na brengos, besoj që është detyrë institucioneve të stacionit. Sa janë miliona që mund paralogaritën kështu? Ndoshta në vikendin e para dy javë dite, kur kemi bisedu, kemi kalkulu që dhëmë 14 milion ka qenë minimumi i daljes e paratë. Vesh për 3-4 ditë. Për 3-4 ditë. Mi, po më besoj që asin familje në këto 4 ditë. Në tash që ka ditë më shumë, mund tjetë edhe... Definitivisht do të 20 milion që do të arrijetë. Do të rrëth 20 milion euro që daljen nga Kosova si pas juve, gjatë kësaj fundjave të zgjatur. Absolut. Mi, po, për themë, është një pushim i cilin nuk do të përfundoj me 4 ditë, do të vazhdojtë me tutje, por vërtet është shqetësuese që në Kosovë flitet për punë, aq pak punohet. Prandaj, vërtet, sot, si duket, është shumë e kursyshme për administratën publike, sepse punohet me staf esencial dhe po shihni që nuk vret asnjë mangësi në performim. Do të vjen që kanë qenë mjaft. Absolutin, pyetja mos është një tepris teknologjike, politizuar, e punësuar, vetëm për të punësuar militant dhe për të mbushur, do thot, premtimet në kampanja zgjedhore. Shpesh është përmendur edhe reforma, po, Zekiha, do është...